Nuk e di tani, është e kotë që të... A i me Alese në krah, do të plasi për tjetërën. Është e kotë. Po nuk ka në krah, Alese, pra dhe pse i vini tema? Se thua Mikela kështu? Po nuk ka në gjë bashkë, në një mardhënje... Ju keni 2 orë, dhe më thënë, më shumë ju kam gjuar juve se qa ka mund me Alese, nëse sa kam folur vete, kupton? Hajde, na e thuaj. Ja dhe them, ishim në një program, duhet dilmin me njëri tjetërin, nuk është se vetëm dilmin me njëri tjetërin, po kishte dhe njërës të tjerë, ashtu u kryon situatat që ne duhet... Duhet të dilni, do me thënë, jo se dole se dole, po duhet të dilni, se... Po ti po thua, u kryon situatat dhe ne duhet të dilni. Po ti nëse nuk digjon, nuk kese si të kesh përgjigje. Po sa po e themo? Jo, duhet të dilni me njëri tjetrin sepse i tillë ishte programi. Jo, duhet të dila nga programi, duhet të dilni. U krijuan situatat dhe ne duhet të dilni me njëri tjetrin. Po le mos u ka pas fjalë, ta mbaroj deri tani, deri tani. Mbaroj. Takimet bëhen atje në atë program, mund të bësh edhe me dikë që nuk je i dashuruar, nuk do dalësh çift. Kam dalë me Alesian gjatë gjithë kohës, sa i përket programit ishim tamam partner që domethënë e kam mbështetur në çdo lloj situate. Dolëm jashtë, nuk është e thënë që ne përfundojmë bashkë, nuk po i themi njeriu që ne jemi bashkë, nuk po themi që jemi të dashuruar, nuk i shitemi njeriu si çift, nuk kemi dalë bashkë nga programi, po thjesht dolëm të njihemi se ne nuk jemi bashkë. Ne nuk jemi bashkë. Sepse je në një panel ku zgjodhe të vish, sigurisht, sepse nuk të detyrojnë njerëzit. Je simboli revoltimit në Shqipëri. Jam pra simboli revoltimit, sigurisht. Por jam simboli revoltimit të drejtave. Po që unë duke të drejtë, po vlasë të drejtë. Duke të drejtë, po vlasë të drejtë. Kam një fite për ty.